أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندريم دريمت إتاقيمة مع الله عز وجل. صلوات الله وسلامة يدروين محمد عليه الصلاة والسلام باچ ادم شیر از زود جلی و علا چون بیت فامیلی نتی شوکت تی سینچر بسنیک edhe mbi gjithë ata që e pasojnë deri ditën e gjykimit. Jemi në ligjëratën e radhës tek cikli ligjëratave një porosi kuranore për ty. Allahu Azza wa Jall në shumë vende në Kur'an na tregon vërejtjen që mos bëhemi për atyre që përmes punëve të ahiretit me synu dunjan. Mos bëhemi për atyre që dashurohemi ndaj dunjas apo në dunja dhe harrojmë edhe e kthejmë shpinën ahiretit. Dhe bëhemi për atyre që çdo punë që e bëjnë e bëjmë për hir të Allahut Azza wa Jall, e jo për famë apo për prestigj. Kopi njerëzve, Allahu na ruaj mos na bëj për tyre që synojnë dunjan e harrojnë ahiretin. Kopi njerëzve që janë edhe më të këqij se këta, përmes punëve të ahiretit synojnë pasurinë, famën, pozitën e autoritetin në dunjan, Zoti na ruaj. Këta njerëz do të kenë një pozitë të mëshme për Allahut Azza wa Jall dhe gjitha punë që i kanë bënë nuk do të bëjnë dobi atyre. Tha Allahu Azza wa Jall për ta në surën Hud ajeti 15 dhe 16: Men kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nufi ilayhim a'maluhum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Të gjithë ata që e dojnë ahit dunjon edhe bukuritë e saj, na kena me i shpërblyer ata pa i lënë mangu asgjë nga shpërblimet për shkak punëve të mira që i kanë bërë. Kanë bërë punë të mira dhe po dojnë këto punë të mira me marrë shpërblimin në dunjë, ja jap me atij. Këtë dunjë s'ka më aprish. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Ata në ditën e gjykimit s'kan diçka tjetër jashtë xhehenemit. Wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Punët e mira që i kanë bërë në dunjë ju mbër pluhur dhe hi, dhe nuk kanë kur farë vlere dhe nuk do të bëjnë dobi atyre nesër dhe do gjykimi për Allah të zogjel. Dhe kjo ajet, këto dy ajet e janë kësë kërsenim për shdo kënë që ka prokupim dunjon, për shdo kënë që ka vetëm objektiv dunjon dhe ja këthen shpinën ahiretit. Për të kuptu se ka për njerëzve që synojnë fitimin e dunjas për mes punëve të ahiretit, pra thjesht a i nuk e ka gojle botën tjetër, thjesht a e ka gojle prestigjin, autoritetin edhe famën në këtë dunjë, Zoti na ruaj, edhe çka më keqja e bën kët duke po punë të ahiretit me vetëm qëllim me fitu ato që është në dunjë, Allah na ruaj. Allahu shumë ajete ka trajtu këtë çështje, për shembull përpas këtyre dy ajeteve në surën Hud edhe ajete të tjera na ka tregu vetëm për të treguar që kjo punë është serioze dhe është prej çështjeve shumë të rrezikshme. Men kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu. Thot kush dëshiron me arrit shpërblimin e punëve të mira që i ka bërë dunjë, e do shpërblimin e për shpejtum në dunjë, ja jap me atij sa dojmë na. Ama pastaj në ahiret çka është? Thot pastaj në ahiret personin fjalë është xhehenem. Do thot thumma ja'alna lahu xhehenem. Pastaj për të bëjmë gati xhehenemin Allah na ruaj. Ama e kundërta, kur synon ahiretin me punë të ahiretit, më mëna dhe akhira, ose ala, kur synon ahiretin, duke qenë dunja, edhe bëtë gati për te, o hua mu'min, duke qenë kuptuat me iman besim, fa ulejke, ke në sa ihu me shkura. Thët punë ati dhe dalë në shesh dhe të shullim, atë për këtë njetë madhë. Normalisht, vende për te, dhe të gjenë njetë me lejnë Allah të të zogjel. Kontradikta mes, dy kategoritë e njerëse, të cilët njënja ka prokupim kërësor dunjon, e ka objektiv dunjon edhe bukurit e saj, nësë tjetër e ka prokupim dhe objektiv kërësor ahiretin, kupto të gëllë mos lënë mangu dunjon. Andë kjo njëri, apo këti njëri, apo këtyre njerëzve Allah në rujtë, që synojnë kështu, nuk du të bëjnë dobi këto punë të mirë që i kanë bënë në dunjon ahiret, pëse shpërblimin e kanë marë, sa kanë qenë në dunjon. Edhe nuk do të kenë vlerë më ato punë atje, nga se kanë synu shullimin në dunjë jo ahiret, edhe për ta o gjehnemi Zotin arrojt. Edhe normalisht, këto dy ajete
synu in charge gjykimin ndaj personit i cili person me vepër e ti dhe thot të ahiretit synon dunjan edhe kuptohet kështu do tjetë gjykimit i të Allahu Azza wa Jalla nesër kur do të takojmë Allahun Azza wa Jalla. Disa dobi kërësore nga këto dy ajete. Dobia por është synimi i dunjas për mes veprave të ahiretit e bën njeriu që t'i shkatroj punët e mira në ahiret. Thjesht të dalë ki njeri para Allahut duke qenë i bankrotuar dhe rrezikohet me përfunduar kesh në këtë botë. Bile një gjë e tillë kanë thonë ulemaja mund të shpije njeriu në shirk. Allah i na rujt. Nga se njerëzit i oshën mas dunjas funden te edhe pastaj i harrojnë Allahun dhe ahiretin. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall ka një herë me urtësinë dhe dinë e tij ndodh me shpëmly edhe jo besimtarin për punën e mirë që ka bërë, po edhe atë që synon ndonjë përmes veprave të ahiretit nga drejtësia e tij xhelalu ala. Por këta njerëz thotë nuk do të kenë fare dobi nga këto punë të mira nëse për Allahu Azza wa Jall. S'kan me çka më mbrojt nga xhehenemi. Fajan lahu haba manthura. Këtu janë njerëz vallahu ka thonë kalamia bo, punë të vogël dhe hi. Gjithashtu, kjo është një paralajmërim dhe qoftimi i qartë i fuqishëm për të gjithë ata që synojnë dunjan me veprat e ahiretit. Se s'ka ai gara me këtë çështje. Edhe dobija e fundit është nxitja për të punu mirë. Me po për shka me punu? Jo më përsisht famë ndonjë, por me punu mirë për të përgatitur për ahiret, për të përgatitur për një ditë shumë të rëndë, ditë që ju kanë frikësu edhe njerëzit më të zgjedhur të Allahut Azza wa Jall, pejgamberët e Zotit Xhelle Xhelalu ala. Andaj man kana yuridu al-hayat ad-dunya wa zinataha. Monument të Allahu kush dëshiron dunja dhe bukuritë e saj. Në wafi lehim a'malahum fiha, unë fja në e bëkhasun. Dhe ja rëpën shumëlimin atyre në dunja, dhe nuk dhe lënë mangu azjë në shpërblim. Ula i kelle dhine lejse lehum fil akhirët, illen nar, për ta nuk dhe të këtë, diçka tjetër dhe në gjukimit. Jashta gjehnemit. O habitha ma sanahu fiha, o bathurum ma kemë amenun. Nuk dhe të bëjdu bi, nëse dhe të në gjukimit, aje shkë kanë bu mirë në dunja. Dhe nuk do të ketë as pak vlerë puna mirë që e kanë bërë në dunjë nëse për Allahut Azza wa Jall. Pse? Për shkak se kanë synuar dunjën, fitimin e saj, bukuritë e saj përmes veprave të ahiretit. Edhe një gjë e tillë është e ndaluar rrëpsish fetarisht tash për gjunave të mëdha. Allahu na ruaj nga këtë çështje, na largoft dhe na mësoft të bëjmë punë vetëm për hir të fitimit të Xhelalu ala. Mos në bëhë për atyre Allahu që bëhë të një në shkak dhe ta e harojnë ahiretin. Ajdi më smiru, alhamdulillahi rabbil alamin.